do të marrë një vendim dhe shtyhet vendimi, pa tjetër, është përgjegjësia ime, pse shumica dërmuese e vendeve, duke filluar nga Gjermania, thonë po, ndërkohë që Franca dhe dy vendet tjera, për arsyet e tyre, thonë jo. Këto të gjitha janë, pa tjetër, përgjegjësia ime. Dhe nuk diskutohet që një qeveri me të gjitha ata që dalin, kur dalin bashkë, thonë ne jemi opozita e bashkuar, sot do kishte marrë çelë negociatorëve. Kjo nuk diskutohet. Domethënë, nëse në vend të Gentit, për shembull, do ishte Nart Ndoka, dje konsensusi do ishte i garantuar për pa filluar fare takimi, madje do kishin ftuar edhe në darkë që të dëgjonin se si duhet të jetë ardhmja e Bashkimit Evropian. Këto janë normale, unë i mirë kuptoj, por përsa i përket temës, nuk kanë lidhje me temën këtu. Reformën zgjedhore, si pas rekomandimet të BEOD-it, do të mbarojmë për para vitit të ri, në parlament, si që kam thënë. Pastaj, mbas vitit të ri, jemi të gatshëm të diskutojmë për temat e tjera të reformës, të hapur, absolutisht, reformën do bëjmë me dy shkallë, një nga temat e diskutuar është një temë jona që ka të bëjmë me votën e emigrantëve, ne nuk do të afusim në këtë shkallë të parë të reformës, sepse do të merremi vetëm me rekomandimet e SBEOD-it, dhe para vitit të ri, ne do kemi kryer këtë proces dhe do ta kemi marrë, si thuash, do ta kemi shënuar si të kryer një kërkesë të Bundestagut, por që prap i vlen në Shqipërisë, i vlen sistemit ton zgjedhor, i vlen procesit ton elektoral, sepse nuk do ketë më komisione elektorale me parti politike. Kjo do mbaroj para vitit të ri. Duan apo s'duan ata që me drejt kërkojnë përgjegjësi nga unë pse Bashkimi Evropian nuk po funksionon si duhet. Eksela Sheu, Fax News Televizion. Zoti Kryeministër, për t'ju rikthyer edhe një herë Shengenit Ballkanik, në një kohë që Bashkimi Evropian vendos barrikadën, a do të kërkoni ju forcimin e Shengenit Ballkanik si kundër përgjigje? Dhe pyetja e dytë, në kohën kur unë kam lindur, Shqipëria ka nisur rrugëtimin drejt Bashkimit Evropian. Edhe sa kohë do të presë unë si qytetare e këtij vendi, kanë kaluar më shumë se 20 vite që nga ajo kohë, së bashku me bashkëmoshatarët e mi për të qenë qytetar me drejta të barabarta si bashkëmoshatarët e mi në Europë. Faleminderit. Në kohën kur unë kam dalë në rrugë për të kërkuar Shqipërinë si gjithë Europa, i kisha të gjitha flokët. Dhe kam përshtypjen që nëse do t'ja lë mjekrës ta dëshmoj, mund të bëhet më e gjatë se sa flokët e tua për pare se sa të plotësojmë dëshirën. Por për te i kësaj, ky është një rrugëtim dhe Shqipëria sot është shumë europiane sa që ishte kur ke lindur ti. Dhe shumë gjëra kanë ndryshuar, shumë gjëra duhet ndryshojnë. Mos harroni që trashëgimia jonë është shumë e rëndë, ne nuk jemi as Polonia, as Hungaria, as Çekia, as sa doni. Kemi pasur dy ndërprerje të mëdha. Njëra mbi 500 vjet, tjetra 50 kusur vjet. Kështu që kjo është e treta e vërteta, por ka të gjitha mundimet e veta. Kështu duhet t'ja bëjmë yzmetin dhe duhet t'i bëjmë të gjitha mundimet. Një gjë është e sigurt. Dhe këtë mos e dysho. Ti do votosh për Parlamentin Evropian në Shqipëri pa diskutim. Se kur do bëjmë çmos që të jetë në një kohë të arsyeshme, por kjo është e sigurt. Gjithë brezi juaj që jeni këtu, se unë jam s'po fuz vetën time, po do votoj dhe do lodhet duke votuar për Parlamentin Evropian.
natyrisht me prezumimin që do ketë Parlament Evropian, se në base e gjërat do ndryshojnë në një form që këtë se di unë, me siguri këtë e di në artë ndoga, po kur të bë një konferencë shtypit në opozitën e bashkuar, kërkoja një parashikimin se si dojtë bashkimin Evropian në të ardhmen. Ajo që